Mëngjesi. Mirëmëngjes, o yll. Jo ty, jo, debil, s'kam gjë me ty. Mos m'ik nga linja, aty më rri. Ke kliente? Prit pas, jam tu vonë lekun, apo jo, ça, s'po vij gogla, prit aty. Një kafe, të lutem. A, po vej s'ke din që thuti. Edhe po. Kur ke afër i femër të bukur, thonë që ke dhe fat. Plus që dhe ti merr vesh i çik nga skedinat, kurse unë ti e di si jam. Se po të merrja vesh nga skedinat, nuk punoja banakier, punoja skedinier. Tani Visi kjo, mos është një mënyrë për të më gjuajtur mua, apo? Apo, aty të shkon menja, aty direkte, sa herë më shef mua, pari herë, na gjuajnë, na gjuajnë, s'bëjmë dot muhabet. Po bëja shaka. Bravo, je shumë humoriste. Megjithatë je më e bukur se humoriste. Tani më thuj se luj Juve Inter. Njësh x dysh. Tani, gjithë mendojnë se Juve do dalë bllof, po në fund do të fitojë. E sigurt. Aty jema. Ve, ve, Juvja fitoi, hiqi Nero, hiqi Nero të thashë pra, ha. Imi lek, o, imi lek, ha. Gjithë mendojnë se Juvja do bëj bllof, po do fitoj. Sa bukur flet më sa e mirë je. Po kjo nuk është një mënyrë për të të gjuajtur. Prindërit arkitekt? Visi kafen.